Janë grumbulluar studentët për para kryeministrisë të tjerë, janë duke ardhur për t'ju bashkuar kësaj proteste, vazhdojnë thirjet, ka nisur thirjet për para kryeministrisë tashmë në lidhje me plotësimin e 8 kërkesave të tyre të studentëve, lidhem dhe njërë me kolegun Erjon Skëndaj për të mësuar detaje. Erjon, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Sikundër dhe ju thatë, studentët e Universitetit Politeknik të shkencave të Fakultetit Ekonomisë, të Histori Filologjisë kanë ardhur tani më dhe ndodhen në pjesën nga mesi i bulevardit para kryeministrisë dhe drejt Hotel Rogne, pra kjo pjesë e bulevardit. Kjo pjesë tjetër është disi më bosh, por ka filluar të plotësohet me qytetarë të Tiranës, por është lënë enkas bosh, sepse këtu do vinë studentët e inxhinierive të cilët po marshojnë nga 21 dhjetori drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit, por jo vetëm, të paktën nga informacionet që kam, pritet të vinë edhe nga Fakulteti i Mjekësisë, edhe nga Fakulteti i Shkencave Ekzakte. Pra të vinë këtu te kjo pjesë tjetër që duket sikur është bosh, por nuk është e tillë sepse ka një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të Tiranës që sot janë të shumë në numër që po i bashkohen kësaj proteste. Ajo që bie në sy, ndryshe nga ditët e tjera, pra për aq ditë sa protesta po zhvillohet këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit, është fakti se vije të re një prezencë shumë e madhe e policisë. Pra ka një prezencë të shtuar të policisë dhe nga informacionet që kam, në pjesën e parë janë policia rendit, janë forcat Shqiponia, por më thellë akoma janë dhe forcat e ndërhyrjes shpejt, të cilat nuk duken me sy të lirë pasi janë më në rrugën sekondare, pra në rrugën pas piramidës. Nuk e dim se kjo masë e shtuar, çfarë informacioni ka policia që ka shtuar në këtë farë mënyre uniformat prezente para protestuesve, po disi më të spostuar, nuk mund themi para, po janë disi më të spostuar, por vije të re ndryshimi nga ditët e tjera, një ndryshimi dukshëm. Sa i përket protestës, ajo vazhdon e qetë, studentët kanë siguruar një foni për ku marrin fjallën her pas here student, të cilët i lançojnë ato 8 pika, i përsërisin kryeministrit kushtet që janë të panegocueshme dhe mbetet të tilla dhe në ditën e 13, dhe se si pas tyre dhe në deklaratat e mëhershme, nëse sot nuk, gjithnjë si pas studentve, nëse sot nuk do të ketë një zgjidhje gjithmonë deri në fund të ditës, atëherë nga dita e nesërme studentët kanë lajmëruar edhe mundësinë e një përshkallëzimi tjetër të protestës së tyre, pse jo hyrjen në grevë, pra ngujimin në Fakultetin Politeknik. Pra kjo është, ky është hapi i parë. Por gjithmonë vendimarrjen, fjalën e fundit do ta thonë studentët, sepse është mendim që vjen nga një grup studentësh, por kuptohet që të marrë formë përfundimtare do duhet të diskutohet në mes të gjithë fakulteteve dhe të gjithë njëherazi dhe bashkarisht do të vendosin masën e përshkallëzimit që do të ndodhë nesër. Sot protesta do të jetë kjo, pra një protestë e qetë para kryeministrisë. E qartë, ndërkohë kam informacion se është bllokuar zona e nënkatshëve nga studentët e mjekësisë, të cilët janë të grumbulluar dhe po vinë drejt kryeministrisë edhe ata për t'ju bashkuar protestës të studentëve. Janë shkencat e natyrës, gjithashtu të cilët kanë bllokuar rrugët, duket se kjo është një nga format e gjetura sot nga ana e studentëve, sepse edhe zona e 21-shit u bllokua pak më herët nga studentët e arkitekturës, të inxhinierisë së ndërtimit dhe shkencave sociale, që ndruan aty për disa minuta, kënduan, ekzekutuan edhe himnin kombëtar, e mandej u bashkuan protestës te kryeministria, kështu po veprojnë me sa duket të gjithë studentët e fakulteteve, të cilët një zëri në unison sot kanë vendosur të kyçin dyert e universiteteve, ti rrethojnë me shirita ata pasi për ta sot është dita
13 protestës e rëndësishme është një protestë masive dhe nëse sot nuk plotësohen kërkesat e tyre mund të merret vendimi tjetër ekstrem i ngujimit tek korpus, apo jo Arjon? Pikërisht, kjo që ju sa po thatë ne kemi biseduar me shumë student dhe ne kanë thënë të njëjtin version, pra hapi par do tjetë ngujimi, por jo vetëm ngujimi, duhet përsëritur edhe një tjetër fakt. Ai i blokimit të rrugëve është ka qenë një tezë e hedhur që në kryet herës si formë për shkallëzimi që të blokohen rrugët për një periudhë kohore kyçet e Tiranës në formë presioni ndaj qeverisë që ajo të kthejë sytë ndaj protestës. Pasi sipas studentëve atyre më aktiv që marrin herë pas here megafonin dhe flasin, qeveria duket e përgjumur dhe duket sikur po i anashkalon dhe duket sikur po bën indiferentin. Pra, ata thonë se këto forma të përshkallëzimit gati-gati në kufin të mosbindjes civile do t'jenë një formë presioni ndaj qeverisë që ajo t'i shohë më seriozisht pikat e tyre. Në qartë, ndërkohë do të shkojë në një faleminderit Arjon për momentin, do të ri kontaktojmë sërish bashkë pasi dua të marr informacion nga kolegja Bezat në lidhje me situatën që mbizotron tek zona e Nënkatçeve. Ju thash që studentët e mjekësisë atje kanë bllokuar rrugën. Ndori përshëndetje edhe njëherë, kjo është një video që na tregon situatën atje, po. Doriana Muxhi. Po, studentët me njëri tjetrin po koordinohen, fakultete të ndryshme për të shkuar në të njëjtin orar përpara kryeministrisë aty ku pritet të kulmojë kjo protestë maraton dhe këto marshime. Momentalisht, fakulteti i mjekësisë ka marshuar nga fakulteti i 10 në drejtim të zonës së Nënkatçes, po ashtu dhe shkencat sociale, më falë, shkencat e natyrës janë bashkuar së bashku fakultetet aty, dhe për momentin ai akt është i bllokuar. Do të qëndrojë i bllokuar deri në momentin që dhe studentët që janë në kryqëzimin e 21 dhjetorit, pra fakulteti i inxhinierisë dhe arkitekturës, edhe fakulteti i shkencave sociale do të nisin marshimin në drejtim të kryeministrisë. Është bërë një koordinim me studentëve nëpërmjet komunikimeve në celular, ata bisedojnë me njëri tjetrin për të vendosur një orë fikse se kur do të nisin për të marshuar në drejtim të kryeministrisë. Momentalisht të dy ato akte si kryqëzimi i 21 dhjetorit ashtu dhe i zonës së Nënkatçeve është totalisht i bllokuar nga studentët. Pritet që të mbërrin edhe studentët e Universitetit Bujqësor si edhe atyre të sporteve që t'i bashkohen kësaj proteste. Momentalisht ata nuk kanë dhënë asnjë akt. Është një plan që nëse do të mbërrin në kohë do të bllokojnë shtesën e retrokullimin e zgjedhjes së ditës që ato kilometrat për të parë nëse do parin në kohë. Fatin si pesat, është një koordinim me tyre. Nëse nuk mbërin në kohën e duhur, pra, që të jetë një koordinim në të njëjtën kohë të blokohet rruga, atëherë do të blokohet edhe zvoguzi. Në të kundërt, ata direkt do të marshojnë në drejtim të kryeministrisë. Në ndryshim nga protestat e tjera, që protestë mbizotrojnë shumë pankartat, po ashtu një grup studentës të Universitetit të Arkitekturës, të Fakultetit të Arkitekturës, kanë komponuar një këngë drejtuar festave të herpashershme të kryeministrit. Dhe kjo këngë këndohet nga një grup prej 4 çuna dhe pritet që të publikohet në YouTube në ditët e ardhshme. Ka thirrje të ndryshme, ka të qëllima dilë, po ashtu në mënyrë të sinkron me njëri tjetrin, ata janë ulur në retrotullimin e 21 dhjetor, të njëjtën gjë po bëjnë edhe studentët të përpara Nënkatçeve, në pritje të arritjes së orës, që do të vendosin që të marshojnë. Ne sa kam komunikuar me shtyre, kjo do të ndodhë rreth orës 11, me gjitha të do të jenë Ralinja me sa duket, kjo është situata që mbizotron. Ndërko jemi live me pamjet nga Kryeministria. Po afrojnë edhe studentët e tjerë të cilët pasi qëndrojnë duke blokuar disa akse rrugore, afrojnë
drejt kryeministrisë, kjo siç u thash është një formë e gjetur e studentëve sot, që ndrojnë për pak momente për disa minuta në një aks të caktuar rrugor që vendosin ata, e bllokojnë, lëshojnë thirrje prej andej dhe nisin të marshojnë drejt kryeministrisë. Nërkohë këtu vazhdojnë fjalimet e studentëve, të cilët janë të vendosur të aqojnë deri në fund protestën e tyre. Ajo mund të përshkallëzohet më tej sot nëse nuk arrihet në plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Studentët i qëndrojnë 8 kërkesave, nuk heqin dorë në mënyrë kategorike prej tyre dhe nuk pranojnë dialogun me kryeministrin. Ata kërkojnë fillimisht plotësim të kërkesave, pastaj mund të pranojnë të ulen dhe të diskutojnë. Qëndrojmë live edhe njerë, rilidhemi me kolegen Doriana Bezat, e cila përveç se nësulli situatën që mbi zotron të zona e nën kaqeve, kur rruga është blokuar nga studentët, në asjel informacionin tjetër se ata që këshin blokuar rrugën tek 21-shit, tashmë ka nisur marshimin e tyre. Drejt kryeministrisë bëhet fjalë për studentët e inxhinierisë së ndërtimit të arkitekturës, me ta ishin bashkuar edhe studentët e shkencave sociale. Dori, përshëndetje. Edhe një herë, dëgjojmë pa. Ula ka nisur marshimin nga kryeshëzimi 21 vjetorit në drejtim të Vasil Santos, më pas do të marrë rrugën e Unazës për të ngritur tek kryeministria. Është bllokuar kështu trafiku, ka nisur qarkullimi i mjeteve, ndërkohë që grupi i studentëve është futur në një anë të rrugës dhe po drejtohet drejt kryeministrisë. Të njëjtën gjë kanë bërë edhe studentët e zonës së Nënkatës dhe ata ka nisur marshimin drejt kryeministrisë, do të vijojnë nga zona e Nënkatës drejt ushtrisë të panjohur, do të drejtohen në pedonale e më pas në bulevardin Dëshmorët e Kombit, është mbërritur thuhet në të njëjtën kohë në drejtësinë të kryeministrisë. Është zhbllokuar situata te zona e Nënkatësheve apo jo? Tas më ka nisur marshimin e tyre, në këto momente ka nisur, dhe itinerari i studentëve do të jetë nga zona e Nënkatësheve në drejtim të ushtarit të panjohur, për të mos krijuar më tepër kaos në kryeqytet, ata do të futen në zonën e pedonales, zonën e cila nuk është për mjetet, por vetëm për kalimtarët, e më pas do të drejtohen drejt Ministrisë së Brendshme për të kaluar në bulevard, ku do të mbërin në zonën ku vahet tashmë protesta e studentëve që kanë mbërritur tashmë në kryeministrin. Dhe sa studentët, të cilët kishin zonë për rreth 30 minuta kryeqëzimin e 21 dhjetorit, po marshojnë në drejtim të zonës së Vasil Santos, ku do të hynë në një akt të Unazës. Dhe po ashtu edhe ata do të mbërrinë në kryeministri. Është një marshim i shpejtë, studentët nuk kombatin më kohë pas bllokimit të rrugës, po marshojnë shpejt. Në rast të parë kanë dalë studentët të cilët mbajnë pankarta, dhe kështu edhe ka liruar trafikun, duke tashmë që mjetet ka nisur të lëvizin dhe po zhbllokohet rruga. Në këto momente, ata që ti të zonë kryqëzimin e 21 vjetorit ndodhen në kryqëzimin e Vasil Çazdu, por
do të jetë një bllokim vetëm për disa minuta, pasi vetëm sa të kalojnë, pasi nuk e kanë në plan që të bajnë më tepër të bllokuar tas. E kuptoj. Doriana, kjo është një formë me qëllim të studentëve, pra përpara se të mbërrinte kryeministria, nisin marshimin, ndalojnë diku, bllokojnë për disa momente aksin rrugor dhe pastaj e vazhdojnë rrugtimin e tyre drejt kryeministrisë. Është një formë e tyre protestës kjo? Po, kjo ishte një formë e tyre e protestës, pastaj kanë. Pra kanë rënë dakord të gjithë ta bëjnë kështu. Kanë raportuar me njëri tjetrin, siç e theksova, fakultete të ndryshme kanë dhënë akte të ndryshme. Fakulteti i ekonomisë ka thënë kryqëzimin që lidh rrugën e Elbasanit me qytetin Studenti e kanë bllokuar atë akt për 30 minuta. Fakulteti i mjekësisë dhe i shkencave sociale ka dhënë kryqëzimin te 9 kase, ndërsa inxhinieria dhe arkitektura ka dhënë 21 dhjetorin. Nëse do të mbërrinin në po studentët e fakultetit bujtor do të bëjë edhe një zi, edhe një trotullimi i zonës së zit, por kjo nuk ka mbërritur për shkak të distancës që ky universitet ka. Studentët nuk mbërriten në kohë për ta bërë këtë bllokim, por gjithsesi marshimi i tyre drejt kryeministrisë do të vijojë. Kjo ishte një formë proteste, siç e kishte paralajmëruar edhe më herët, studentët parashikuan që të bëjnë një përshkallëzim dhe kjo ishte një formë e përshkallëzimit. Kjo është për të drejtë vëmendje dhe për të bërë presion që të bllokohen, që të realizohen, të plotësohen të kërkesat e tyre drejtuar kryeministrit. Gjithashtu një kërkesë shumë e dukshme dhe shumë e tekstuar e të gjitha protestat të fakulteteve të ndryshme është ati se do të qëndroj jo pasiat, pra jo nuk do të prajnoj në mesin e tyre persona të cilët do të bëjnë tyre politike, vjo që e një protest studentore, ka pa gjyra partijake, dhe po ashtu i mësojnë fort faktin se nuk do të kenë dialog, për asnjë arsye nuk do të kenë dialog me qeverinë dhe me kryeministrin, pasi si pas tyre, si pikat janë shëndetit të mund me për të plëtsuar dhe vetë kryeministri e ka pranuar të gjë, kërinë ati tyre janë legitime, janë të arsyesme, dhe për të arsye nuk ka pëse të realizohet një dialog me spalte, ku të kërketa mund të plëtsuar. Për ato që kryeministri ka thënë se mund të plotësoj dhe kërkesat të tjera që i te kalon numrin 8, ata janë të gatshëm që të ulen në dialog, po jo para se 8 kërkesat të tyre të plotësohen. E qartë, faleminderit Dori për rëndësitë që përsodhet në studio. Pra edhe studentët e mjekësisë, shkencave të natyrës, edhe studentët e inxhinierisë të ndërtimit, arkitekturës, fakultetit shkencave sociale tashmë kanë zhbllokuar rrugët që kishin bllokuar përkatësisht 21-shin dhe nënkatshet për të vazhduar rrugtimin e tyre. Ja e shikojmë live drejt kryeministrisë ku do t'ju bashkohen studentëve të tjerë. Ndërkohë që dhe nga rrethet nisën student tashmë duhet t'jen duke mbërritur në kryeqytet për t'ju bashkuar protestës masive sot të studentëve në Tiranë. 200 nisën nga Elbasani dhe 100 janë nisur nga Shkodra. Studentët sot kanë deklaruar se kjo do t'jetë një protestë masive ku ata kanë shpresë të plotë se do të marrin një përgjigje, por nëse kjo nuk ndodh, përshkallëzohet seriozisht protesta në ditën e 13 të saj, ata ngujohen te korpusi qendror. Si e një pëmë të gjithë në megafon.
materialime gjata, se si më nëpën e materialime gjata. Ministra Shefit Ve, me satare a pesik te. O Ministra Shefit Ve, Shefit Ve, Shefit Ve, me satare a pesik te, pesik te, pesik te, me satare a pesik te, pesik te, pesik te. Kemi që të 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 Nuk kam se më shëgjeta si tunë që të vjenë politikisht. Gaz, gaz, poezi.